Me shumicë të cilësuar votash, Këshilli i Bashkisë së Shkodrës ka miratuar ashtu siç edhe pritej buxhetin tranzitor të bashkisë për muajt e mbetur, strukturën e bashkisë si dhe paketën fiskale. Ka qenë kryetarja Bashkisë së Shkodrës e cila ka sqaruar për këshilltarët paketën fiskale, strukturën dhe buxhetin. Ajo që sugjerohet është që paketa fiskale të përmbajë përmbledhjen e plotë të gjitha vendimeve për nivelin e taksave tarifave të ish njësive vendore, në këtë rast njësive administrative kemi vënë re, që në ndonjë njësi vendore ka pasur vendosje të jashtëligjshme të taksave apo të tarifave që nuk janë konform ligjit. Ato janë hequr, pra janë marrë në shqyrtimin administratës për të mos qenë pjesë një vendimarrje të sotshme, sepse është e jashtëligjshme dhe do të jenë subjekti një kontroli që ne do të ushtrojmë përmes një auditi në ditët e mëpashme, por kjo gjë është verifikuar në ditët e para të punës. Por gjatë mbledhjes nuk kanë munguar edhe kundërshtit. Unë e shoh domosdoshme krijimin e komisioneve, si dhe thirrjen e grupeve të interesit për të bërë një planifikim të taksave më të mirë dhe të buxhetit. Pra, nuk është i qartë 1.2 miliard lekë, të cilat janë të ardhur edhe njëkohësisht shpenzime, kujt i përkasin, çfarë periudhat, janë ardhur deri ku? Deri në qershor, deri në korrik, deri në ngusht, dhe për çfarë? Për bashkinë e re apo për gjitha bashkinë apo për bashkinë e re, ku themi është bashkia e vjetër plus edhe i vjet i shkomunat. Uniformiteti i taksave për të njëjtën Z nuk flas për tarifën e shërbimit, se mund të kryhet ndryshe. Po kur flasim për taksën e tokës buxhetore, për të njëjtën kategori, mbrëmë një njësie vendore, siç është bashkia Shkodra e Re, do të kenë të njëjtë. Tu bëhet fjalë për ndryshimin e urdhërdhënësit për lëvizjet me thesarin për kryerjen aty të shërbimeve jetike që ka sot komuniteti. Siç e tha edhe kryetari i bashkisë, stafi do punoj për të bërë analizat përkatëse, për të përgatitur buxhetin e vitit 2016. Që kërkon një punë, një përkushtim të madh për të bërë uniformizimin edhe në paketin fiskale, të edhe unifikimin e termave, si ndoshta e shohim tu si ka ardhur nga eksperienca të ndryshme apo nga vendimarrjet të ndryshme në njësitë vendore të përpashme. Kam besim se ky material do jenë në kohën e duhur për vitin 2016, do kemi një material i cili do jenë qelësi suksesit për punën e ardhshme të Bashkisë Shkodër. Ju ftoj të gjithë kolegëve që të votojmë. Por ajo që do marrë përsipër më një herë mas me vendimarrjes për shkak edhe të detyrimit ligjor që kemi ndaj për zbatimin e kodit punës, për zbatimin e ligjit për statusin punës civil, dhe të kontratave ekzistuese, të miratojmë të nivel pagash për të ndërmarrë pastaj restrukturimin që më një herë do të ndodhi dhe unë do ta bëj këtë shpejt edhe në konsultimin me ju. Megjithatë, me shumicë të cilësuar të votave, Këshilli i Bashkisë së Shkodrës me 28 vota pro i dha dritën jeshile buxhetit të ardhshëm të bashkisë, që do të shërbejë për të mbuluar vakumin e krijuar nga fushata elektorale, e mënyrë që këto zona tashmë të rikthehen normalitetit të plot. Gjendja financiare e re e Bashkisë së Re të Shkodrës në fakt është pasqyruar në shkresën e degës së thesarit. Aty unë kam vendosur thjesht për të vendosur një fakt dhe për të tregu se sa është, konform duke ju referuar një institucioni që ka detyrimin për ta përliq, si një detyrim të mirë njohur. Shkresa me numrin 312 të datës 28 gusht, dhe është në vlerën gjysëm 465 milion lek gjendje. Që do thotë është 38% e buxhetit të përgjithshëm prej 1 miliard e 213 milion lek të miratuara në fillim këtë aktiviti buxhetor nga të gjitha njësitë vendore, përfshirë dhe Bashkinë e Shkodrës.